se dito na nis, na se feita na zoom. Na zoom, isso. É. Mas na zoom, tu é nis te corre. Gra i hipi, ela e që e gjerë, ela jam në një qëllë të mesë, pa të vejtë. Shumë një këtë, më vagonema një Bangladesh, një bu... Vëllë shi, të alë dejtë.